e da shumë, mi se edhe, shumë këna si. Shum këtë dikona po? Po, këtu te, këtë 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 këtë. Duke shumë e shumë e legante. Falim në Sigurisht se uh, edhe kur kemi me folë për gjëra edhe për jetime cilat nuk janë edhe shumë të bukra, na duhet me, me ndiru publikun edhe <laughs> ata që përnashojnë, Kështu që jemi mundu, sa do pak e <laughs> <laughs> Po e vërtet që si histori nuk, nuk është aqë Nuk është fare e bukur, por uh, urojmë që të përshojmë të pak të një mesaj, uh, qofte edhe sensibilizues, por edhe një pak shtu një fije shprese për këtë sistemin uh, shëndetësor që atë shumë e atakojmë e që uh, mdo shta uh, pa me të drejtë, uh, por që ka gjithmonë hapsirë për të bërë më mire, më mire. Në fakt, uh, unë si gazetare e ndjej vetën të obliguar gjithmonë me dhanë shumë më shumë në shtasit të tjere, sepse ne kemi një obligim më tipë nga të tjere, e kemi këtë armën që është fjala, dhe që për mes fjales një mundemi me bo shumë edhe me dhonë edhe mm. shumë mesajet të ata të cilët në ndjekin. Por që kur bëjsh edhe me përjetime e, personale, si kur situatë të ndryshon pak, sepse tash po flet edhe si e, një person i cili e ka përjetu një situatë dhe mm. po e përjeton një situatë të vështirë, por gjithashtu edhe si një person që e ka për obligim që të japë mesaj të caktuar në mënyrë që të qiret në shtatë të marin mësin, të themin nga jo se qëfar ka ndodhur a, tek një edhe. Por me i ro ndështam, qëfar po flasim ne, uh, unë jam këtu sot me fol uh, për një njarje e cila uh, na e ka ndryshu komplet jetën eve, uh, sepse në muajin uh, maj, me 20 maj të viti 2022, uh, babi im është aksidentu, është aksidentu rënd uh, nga një djallë i cili uroj që me veprimet e ti tjetë mësim për të rinë të tjerë, sëpse kjo djali që li e ka aksidentu babin, që u e Dibran Hasani, dhe është një djali ri që sigurisht se adrenalina i ka pëlqy, edhe i ka shkeli regullat e komunikacionit, dhe i babi ka qenë në, në punë, në vendin e ti të punës, sëpse a i punon në institutin komtar të shëndetit publik. Sa vjeqë është babi, Paulina? Babi ta është 62 vjeqarë, dhe do të thotë ka qenë në mardhënit e regullt punë dhe ka qenë shumë i regullt në punë, ka qenë jeshtë zakonit shumë energjik dhe jetë ati pa pritur ka ndryshu me uh, ditën kur Dibran Hasani ka aksidentu. Dhe uh, dita 20 majit uh, të vitit 2022 ka qenë dita kur ajsisht dhe ditjetër ka dalë në punë dhe ka shku i istog, për në i marrë disa mostra, sepse qendra rajonale Institutit Komtar të Shëndetit Publik në Pej është përgjithse edhe për këto qendra të rajonit dhe sigurisht me një prej kolegve ti kanë qenë veturën zyrtare të Institutit Komtar të Shëndetit Publik, një shkod uh, zyrtare, pra në gjendit të regullë sigurisht, por që për balë, e ka eksidentua një BMW e fort, ta them unë, ashtu po i them një bish, sepse uh, fuqia sigurisht e një bëmveje për bol uh, një shkode është e jashtë zakon shpe, dhe ajo që farë ka ndodhur është që babi sigurisht se ka qenë brenda soazave të regullave të komunikacionit, nuk ka qenë vëzitës, ka qenë pasagjer, por që personi cili ka ardhur nga shpecia e tepërt, e ka humbur totalisht kontrolën dhe u ka rën aqë shumë, sot që nuk e dinë se kemi në daljen fotografin e aksident, të dhe dhe mund, mund të shihet se në qfar forme i ka rën dhe sa so shumë është lënduar. Por personi që është lënduar rënd ka qenë babim, Jo, edhe kolegu i ti, Fatmir Sirp, sepse se praku njeri të shpëtëj me më pak pasoja. Babi ka qenë e gjendje shumë të rëndë. Juve, kur e kuptuat? Ishte me zdit, ishte embromje, ishte e mbrëmje, ishte me zdit, ishte, ishte me zdit në, në fakt, dhe uh, mua më telefonon uh, një familjare, cila më thotë se uh, nga peja me urgjens po e, cil, e cilin për në qatëre klinikë universitare të Kosovës uh, babin, sepse është në gjendje jo të mirë, uh, nga jo është farë kuptova unë edhe nga zëri saj so dhe nga mjëra se si ajo ma transmiton të informatën duku mundua dhe me i rujë dhe e mija, por se ishte totalisht uh, e pamundur, dhe unë sigurisht se fluturoj për në uh, emergjensën e qendrës klinikë universitare të Kosovës, aqje kur vetëm se kishte mbri babi, pra unë vetëm se kisha kuptu në gjysmën e rrugës. Rrugën nga peja në, në... në... Prishtinë e kishte bërë me vedije, babi, apo? Po, e kishte bërë me vedije, po në gjendje shumë të rëndë, sepse kishte politrauma, si shi i thot uh, gjuha njëksore, pra shumë thyërje në gjithë anën e majtë kishtë krahun e thyër, pasta kishtë e brinjën e thyër, kishtë komplet këtë kockën këtu të thyër, kishtë e gjunj... gjurin e thyër, dhe mos flasin pasta edhe pështypjen që ishte bërë në në zemër, pas ta këtë ashtin këtu të thyër dhe komplet syrin e mbyllur, kishtë një goditje gjithashtu edhe në kokë. Ti shkove vetëm? Dhe unë shkova vetëm, u detyrova me shku vetëm, sëpse ishën rëthanat ashtu, mm -hmm. dhe kure pash ashtu të shtri në agendje në në klinikën emergjente të qendrës klinikën universitare të Kosovës, gjeja parë që më ra në mend është uh, sepse ati djali në këtë rast uh, Dibran Hasanit. Po pëse po e potenë ka qëmë e më? Në, po, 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 po jo sepse kam të bëj me, me të, por në këtë rast po është ai i cili e ka shkaktua. Po, se po me që se kemi prezenta do e po, që të mos e përmendin ka qëmë identitetin e ti. Ja. Po, jo, është dishka publike, sepse situata ta shmë ka shku edhe në gjukat edhe ai e ka pranuar fajin. Jo, jo, e kuptaj, është lëpsisht, por me që se kam këtu edhe ato prezenta, të mos e përmendin shpesh nuk dështë me i ka shumë gaz dikush. Uhum. Ishte kjo ajo që mua më shkoj uh, fillimisht në mendje, sëpse kur është e që ti e dohat shumë duke luftu për jetën dhe ti të mos mund është me i ndimu uh, edhe duke i poa kushtet pastaj edhe të sistemi shëndetsor aty, sigurisht se keme orë uh, pjesa ku thush se që ka me botash. Uhum. Edhe uh, ajo është farë vrejta... Kishe mundësi të atakoje, apo me një herë u deshë që papi ti në nështruhej vizita dhe mjekësore, ndo një intervenimi... Jo, në nevashkem. fakt, një kote gjatë u deshë të qëndron të në qendrën emergjente, për shkak se duhet të bëheshin shumë kontrole, diagnostikimet të ndryshme, neurologu, pulmologu, kyrur të ndryshme tjere tjere, po, dherit të ortopedi, ishte i fort kur të nashin të nejnë por sigurisht kishtë edhe imbjetë më dha. Dhe që farë ndodhë është që me gjithë kujdesin e jashtë zakonshëm që kishte në klinikën emergjente, ishte atje një doktoresh e mrekulushme, doktoresh Adafin, që për momenti nuk po, nuk po ja kujtoj mbje emrin, dhe gjithë stafi tjetër që kujdesishin atë shumë, pas ta edhe në klinikën e ortopedisë që munduan shumë të kujdesishin për babin, por që Ajo që farë kuptova nga qëndrimi aty, ishte që është e pamundur të vazhdohej me trajtimin e babit aty, sepse gjendja ishte shumë e rëndë edhe shëndetsia jonë është kjo që është. Dhe sigurisht se duhej të bënim një hap më tutje për të kërkuar kushtet të tjera, pra të largohi nga sistemi publik dhe të shkodim në sistemin privat por jo sepse nuk e kishim ga dishmërin e mjekve dhe të stafit për të ndimuar babin, por sepse nga nevojit e shen kushte dhe rëthana tjera që ajtë të nëzjera i sepse jetë ati me të vërtet ishte në rëzik uh, shumë të madhë. Nuk kishim të bënim vetë me thyrje të thjeshta, sepse sigurisht se ato kishim me umenagju, pasaj kishim të bënim edhe me probleme tjera uh, shëndetsore të cilat ndërlidhësh njëra me tjetërën përshka këtë uh, aksidentit uh, që, që ndodhe dhe... Uh, kjo e vështirësoj situatën dheri në pikën sa u dash të mërnim këtë vendimi dhe të largoheshim nga që ja për të kërkuar ndim në një qendër tjetër mjekësore, në një spital privat, që nuk për e përmend e sepse nuk kam arë sëtë me i bo reklama së kujtë, po du me e tregu... Rëndësishme është që kanë kryer punën po, e të rëndësit, Po du me e tregu se sa e rëndësishme është që në Kosovë kemi njerëz të cilt uh, janë të zotë me marë në dorë një rast të zakon shumë, me rezishe shumë të larta, dhe mja dalë, mja shpëtu jetën, marë parasyshe dhe faktën që babi kur ka hyu në operim, operimi ka zxat dikun në ndorë dhe ka qenë një operim kompleks, mund të më thëmë, sepse përvec që është dashur të jenë ortopedët, kuptuat anestezologët e të tjere tjere, tjere na edhe kirurgët të rakallë dhe të tjerë, sepse gjendja ishte kompleks edhe shumë e rëndë. Si ishin këto në orë për, për ty personalisht edhe për antarë tjere të familjes? Ndo shta feri nuk e disë përshkruhet ndryshet, sepse të presë gjatë dhe Ta, ta, ta dish se atje brenda është një ekip e tërë që po lufton me gjithë qenjën e vetë për me shpetu prindin tëndë. Sigurisht se është është në në njërën anë e letësimit, sepse ti e di se e kele në duar të dikuj që e ka dëshmuar vetëm profesionalisht, për në anën tjetër ti je mes mes vetës dhe zotit duke u lutur uh, për më të mirën, sepse kjo uh, e ndryshoj tashmë komplet jetën. Kishit një takim para prak, para se babi të nështruaj këti operimi ka shtë gjatë në të orësh? Po, pa tjetër, uh, unë dua ta falenderoj përzëmërsisht doktor Qerim Kiden i cili sigurisht se neve si familje na ka spegu uh, gjithë situatën, të gjitha rëzicet, por jo vetëm doktor Qerimi, uh, por edhe gjithë ekipa e ti, uh, janë edhe anestezologët, or, janë edhe pjesa tjetër e orto Po Mendova për ve... me babin para prakesht. Uh, po, men, unë ndërkone ndërlidha mm -hmm. me okay, faktin sa gjatë. ishte të mjekët, uh, e kishim edhe takimin me babin, por edhe takimin me mjekët. Takimin me babin ishte më ndryshë, sepse babin nuk e dinte nivelin e rezikut të mm -hmm. situatës e ti, e din se kishte thyrje dhe do të operohoj, por nuk e din pak se që fa në të vërtet uh, paracisht e situata ati, ndërko unë e dhja realitetin, realitetin të gryen të nga brenda, dhe kjo është arsuja bleron pëse unë jam sot këtu, uh, jo sepse unë kam gjishka personale me dikë, jo sepse unë kam emra të përvecë që më ardhë me folë për ta, por sepse kjo është shambull që unë besoj se duhet të ndjeket nga të rinë të tjerë të cilët uh, kure marrin timonin në duar, duhet të mendojnë. Të mendojnë qka? të mendojnë se janë ndryshojnë jetën komplet jo vetëm një personi, por komplet një familje. Dhe uh, është hera e parë që unë ka marrë gudzimin me ishkru personi që e ka aksidentu babin tim, mm -hmm. edhe uh, me i thonë se njëj, që ka unë pëndjej, edhe qështë është jetë e babit tim sëtë, uh, kur kanë kalu uh, sa nga maj viti 2022, ta shemi në viti 2024, pra nuk janë bërë asë dy vite të plota, por që ne e kemi jetën komplet në ndryshën nga jo e kemi pasur. Pra, ti e ndjeje një, një dhimbi ashtë të modhe brenda, duke parë gjithë këtë proces të shërimit të babit, proces që u deshtë shumë mondë dhe shumë rëzice, nësi që përmende dhe njërën nga to në shërimi operacionit në, në të arësh. En A i shte vetëm njëri për të? Vetëm njëri, po njëri nga to që nëndë orë nuk është as pak e letë që t'jesh në, në një operacion. Pra ti duke cikur ndështë një farloj prejhje apo poqe e gjete vetëm kur vendose që ti shkruaj e Personet që... Personit të cili e ka aksidentu babin, unë nuk po them sa i është gjunë më në dhe ka thëmë po du me e marrë veturën dhe po du me dalë me e aksidentu babën e Paulinë, sëpësa i nuk e ka një ofur, dhe nuk, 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 nuk qëndrë një gjë e tjilë, por që unë mendoj se pakujdesia kujdesia e ti tashmëna ka kushtuar me gjithjetën, neve si familje dhe babes tem, edhe unë ja kam dërgu një mesaj të cilin nuk e di a e ka i apo e ka një mesaj request edhe ndoshta e shep për mes e, ekranit edhe mundet me e ledzu. Aty i kom të regu se kësish se që shpëndjenja kur për herën e tretë baba jam i është në nështru operimit, edhe gjendja ti sigurisht se është përbal, gjendja ti shëndetësore sigurisht se është, është rëndu. Merë me mend për dy vite me marë gjatë gjithë kohës terapi, janë organet sigurisht ato të cilat lodhen për dy vite me ju një nështru tri operimeve të ndryshme, dhe sigurisht se lodhësh, ndoshta tri herë me shku në të njetin vend në deti, ki u lodhë dhe ki me thonë përdu me ndru këtë destinacion, sepse për mdo këtë i pare dhe i përjetuar shumë, e lërëmo të shkosh të operosh dhe të nështrosh nga zero prap për sëri trajtimit mjekësor. Pra, ideja e kretë kësoj pëse ne dyja përflasim këtë sot, është që të rinjt, ata të cilët po na shohin, ata të cilët e marrin timonin në duar, të mendojnë se pasoja që po i vuan sot baba im, për shkak të një vëzitje të pakujdesshme të një djali të ri, mund t'i vuajë edhe dikush tjetër, e pse duhet të ndodhë kjo? është totalisht e panevojshme dhe ne mund të kujdesim, sepse në momentin që ne dalim në komunikacion, ne kemi përgjithsi. Dhe ne nuk mund të themi aksident, në regull, aksidentet ndodhin, por nuk mund të themi se është aksident nëse une kam 50 km në orë aty të regulluar edhe une jap 150 km në orë shpici. Pastaj, kjo është pakujdesi. Aksident kretën regull, aksidentet ndodhe, njerëzit mund të të eshen me zvejti, mund të, të dalë dishka e papritur në rrugë, por deri sa emi duke i respektuar regullat e komunikacionit, unë besoj që pastaj ne jemi në regullat edhe me palin tjetër që mund të aksidentojmë. Mm -hmm. Por në momentin që nuk i respektojmë regullat e komunikacionit, sigurisht se po i vëjmë ata në rezikë, por edhe vetën. Në këtë rast, uh, unë këshka mui me thonë, është që një familje e tërë shkatrohet, shkatrohet sepse uh, ne dhe që përshka këtë sistemi të brisht shëndetësor, asë një herë, përshka këtë mos kujdesit mm. të uh, stafit nuk po e them që të mos kishë kuptuhemi, po përshka këtë sistemi të brisht mungesës të sigurimeve shëndetsore. Fakti që babi është punëtor shëndetësor i institutit këmëtar të shëndetit publik të Kosovës, institucion shtetëror që dihet se sa ka të ardhura, pra mund ta kuptoni në gjdo aspekt se si e ndikon një familje, një aksidenti tjil, i cili uh, përvec e ndikon në aspektin e shëndetit, pas ta ndikonë në komplet rutinën, sepse nga një njëri që... Si cili... është a sot me shëndet? Kam dërgjum që djeka që i në, në spitala? a? Uh, po. Uh, babi është shumë i forët si karakter. është i ashtë zakonëshëm. Uh, por që sigurisht se edhe skëndërbehu do të lodhej nga këto sfida. Hmm. Sepse janë dy vite gati, edhe për dy vite ti dhe të roshme i më në nështruhë disa operimeve. Uh, por unë them se bleron edhe në fatkeci janë disa momente të mira, dalin disa gjëra me fatë, disa për njështë shambu. të mirë që ti ta kanë edhe ndoshta ta ndrojnë rjedhën dhe mënyrën e trajtimit, e këtu përdu me folë për njerëzit të cilët e kanë trajtu uh, babin, uh, pra komplet stafi i cili e ka trajtu babin edhe i kanë dimu shumë edhe në aspektin mm -hmm. pëse qik që aj me e marë, me dhe e marë, e marë për vetën, dhe kjo, kjo të regon se në Kosovë ne uh, mundemi me qenë uh, edhe të dashur, edhe pozitiv, edhe shumë të mirë me pacientin mm -hmm. edhe me ndimu jo vetëm në dhenjën e terapis, ndoshta jo vetëm në kryrën e operimeve dhe apo procedurave tjera vë mjeksore, por edhe me dhenjën e pak pozitivitet, Siguresht, pak jo dashni. Sigurisht, që ndë njerë mjeku të shëronë me fjallë, me fjallë, kështë që është, është një ekip tërë, e cila për dy vite e ka trajtu Boabin, është një vajzë më që Boabin gjithmonë e përmend dhe e falenderon. Une ja kësha përmend emrin, është një umza shusholli Peja, është një kry infermjere, një ekipit më rekullushme, të rekullushme të infermjerve të tjerë, doktor që që e përmenda dhe është ba. një prej aty këtëre mjekve të mrekullushum që i ka Kosova me gjithë ekipën e ti dhe mjek tjerë të qendrës qëndrës klinikë të Kosovës që nuk du me i haru në asë një moment. Si Por që... Alina, se jam krejt në fund me minuta, po, duke di që jemi në transmitim drejt për drejtë, do doja shumë edhe pse ti në shumicën e kësajt të sidomos të minutave të fundit, Ndërto, kështë edhe, edhe një mesaj shumë të fuqishëm që, që edhe dhe aty dua që ta përmbyllë Uh, duke, duke qenë se babaja jëtë ka përjetuar një, një gjatë të tila dhe ju uh, si pasoj e gjithë familia duke uh, e parë në, në atë gjandje. Patë mirëseshtë uh, është uh, duke shku uh, situata në gjendje më të mirë, përsoj uh, që gjandje atë ishë në dësore tjetës akoma më stabile, anë i përse fakt... asë kush nuk duhet dënte... Një, një situatë të tilë dhe po duhet kemi shumë kujdes në komunikacion dhe duhet të reguemi shumë të uh, vëmendëshëm për gjatë uh, që asjes tonë në komunikacion. Po, sigurisht, uh, arsua pëse unë thash edhe njëherë jam këtu, është që të japim një mesaj, uh, jetë ajo është bëma e fështirë, jetë ajo bëbitim është bëma e fështirë, edhe nuk është që situata po shkon drejtë për mirësimit në kuptimin që kualiteti jetës e babit të kthejhe dhajtë mund të jetë ajtë që ka qenë, është shumë e vështirë të mos mund të lëvizësh pa paterica dhe pa ndime në dikujt dhe kjo si pasojë e një aksidenti, prandaj sigurisht ata të cilët e kam përjetu, familjet e atyre të cilët e kam përjetu, më kuftojnë mës miri se, se, se si po e ndjej dhe si po e them, por që morali i gjithë këti muabeti është që kur ta kemi timonin në duar të gjithë, të mendojmë pak që të mos të shkaktojmë dhim bje dikujt, sepse në funditës ne mund të shpëtojmë shumë letë, mund të mos vrahemi as pak, mund të kalohem kretë komplet e, në regullë, por që është pala tjetër e cila mundet me pësu edhe me jetë, e që ka pësu në Kosovë dhe shumë kush me jetë. Paulina, të falim dirit no, shumë që ishë sëtë për të nga të reguar edhe këtë historim, por më të rëndësishmën që të kemi një mesaj, si të mos, për të ata që përna shohen të, si për të rinje të reja, të cilët duhet të jenë me të vërdit përmendëshëm në komunikacion. Më farim dirit dhe një shumë. Do të shkojmë i shëdashur të shohim një material tjetër, është një uh, surprizë, kështë do po e quajmë, uh, cila është realizuar sot uh, me prezencën edhe